Kat. Po pëlqimi këtij. Po pëlqimi këtij. Po pëlqimi këtij. Iku akuza. Ra poshtë akuza. Ra poshtë akuza. Ke themelet e dobëta ti. Ti e pëlqim për ka dale se për mësim, për mësën vetës. Ka dale. Ki kujdes që se që i bën. Mos u bë me mëshu vetës. Mos u bë për të mëshu vetës, ta kuptove. Mos u bë për të mëshu vetës. Se ke shku ke parë që ku Selinin, ku ti je e para që po e bën këtë. Debat me Selinin nuk të martuar. Po e bën këtë lojë me burrë të martuar. Ke shpreh për që për një burrë martuar. Kjo je ti, as vjet turp. Imito pak, imito pak, as vjet turp. Që sharake, as vjet se do me tregu që ke vjet turp. A nuk vjet turp? A nuk vjet turp? A nuk vjet turp? A nuk vjet turp? Që po e bën lojën ndjejtë si Selinit dhe po krenohesh, çfarë loje po bën, që po bën lojë me një burrë të martuar, që po shpreh pëlqim për një burrë të martuar. Pse po shpreh pëlqim për një burrë të martuar? Ka plot djem me sharë të mrena. Se shpreh pëlqim për një burrë të martuar. Se i thu një burrë të martuar, po mos kishe qenë i martuar, po mos kishe qenë i martuar, po e di se çfarë kisha bërë. Që, po ky është beqar, ky është beqar, ky nuk është i martuar. Ky është beqar. Se tjetër mund të jetë. Jo, baj syt aty ta. Ky është beqar, nuk është i martuar. Shko, shkoj për mas, shkoj për mas, shkoj për mas, shkoj për mas. Shkoj për mas.